prej moshës 3 vjeçare, Fiona Rushiti nisi me akrobacin për të arritur tek sfidat më të mëdha të saj në lartësi. Fiona ka realizuar shumë performanca në vende të ndryshme të Shqipërisë, po ashtu edhe në lartësi të paimagjinueshme. Talentin dhe dashurinë për akrobacin tek Fiona e ka zbuluar mësuesi i saj, që i hapi dyert e cirkut. Performancat e saj sot mikpriten dhe duart rukiten nga shqiptarët brenda dhe jashtë vendit. Unë akrobacin e kam nisur në moshën 3 vjeçare. Pastaj jam detyruar të shkuputesha dhe të vazhdoja gjithçka vet, kam bërë stërvitjen vet, jam stërvitur në rrugë, kam investuar te vetja ime gjithçka për të arritur këtu ku jam sot. Normalisht nuk ka qenë një rrugë timi lehtë, ka qenë shumë e vështirë të stërvitesh në rrugë pa kushtet. Ka vështirësinë vet, por që jam shumë e lumtur që më sot ja kam dalë dhe pavarësisht të gjitha vështirësive, unë jam këtu ku jam sot, si e para bashkëtarë, si do lartësit. Por çfarë është një akrobate të sfidoj veten, lartësitë e mëdha dhe jetën e saj duke rrezikuar në qëndrim pa rrip sigurie. Shpeshherë ajo ka qëndruar në mbi 15 metra lartësi, duke hasur edhe vështirësi, por kjo nuk e pengon që të vijojë me zgjedhjen e lartësive të reja. Sigurie ka qenë fakti që kam dashur ta çoj këtë sport në një tjetër nivel, të njëjtë edhe në Shqipëri, që pas meje të ketë pasardhës, mos të kemi vetëm Fionën për të sjellë ato numra të vështirë në Shqipëri dhe ja ato gjërat e lehta. Që gjithmonë populli shqiptar është kënaqur dhe është mjaftuar. Vëmendja e saj nuk është vetëm tek performancat e saj dhe realizimi i numrave të ndryshëm, por edhe transmetimi i këtij talenti tek të tjerët. Ndaj aktualisht ajo ka grupin e saj të vajzave të vogla, të cilat i mëson në këtë art kaq sa të bukur edhe sfidues. Po në fakt lartësi për mua tani janë bërë si vetjeta, në fakt unë kur bëj performanca tani shumicën e rasteve i bëj për shefin tim pavarësisht se kanë filluar që bën virale apo më ftojnë vetëm për intervista. Këtë vit kam qenë më shumë e dedikuar ke talentet e reja, edhe kam bërë pak mungesa, por jo se nuk kam bërë performanca. Performancën e fundit e kisha dhe në krau, por që nuk e kam përfunduar akoma në lartësinë ku unë duhet ta bëj. Kështu që për mua synimi vetëm është që unë të nxjerr talente të tjera, jo një se si Fiona, qik më të mira se Fiona, dhe të sfidoj lartësit dhe realisht të bëjnë një gjatë vështira të bukra, ashtu si që bëjnë në stëvën të botës, dhe kësë sport të vlerësohet të njëhet, sepse në Shqipëri momentalisht nuk njëhet shkaku që unë jam një. Fiona Rushiti ka përsjellë për publikun performanca që janë zhvilluar në ajër, ku nuk ka munguar edhe më parë në rastin e festave. Festat e nëntorit sollën aktivitete të ndryshme artistike dhe kulturore. Mes tyre dhe akrobatja Fiona Rushiti dhuroi një performancë të veçantë që u shfaq në 110 vjetorin e pavarësisë. Ajo ka marrë vlerësimin e të gjithëve, por sa synon që emri i saj të shënohet në librin e rekordeve Guinness. Në fakt për pjesën e rekordeve e kam menduar disa herë, kësaj herë kam menduar për një rekord Guinness, por jo tek vetja, por tek një nga talentet që unë stërvis. Nuk e di sa do jetë mundur, nuk dua të them gjëra që ndoshta nesër pas nesër nuk bëhen, sepse që ti të vendosësh rekorde, patjetër të duhen kushte, të duhen ambiente, të duhen palestrat, materiale, gjë që momentalisht unë nuk i kam, i bëj të gjitha nga vetja ime. Nuk e di se sa e mundur do jetë. Për mua asgjë nuk ka qenë pamundur. Kaqsa kam arrit, një rekord Guinness nuk do ishte keq, por në qoftë se fiton një nga vajzat që unë stërviste dhe jo unë, përsëri unë dhe isha me fatë dhe isha me lumë për mbotë. Fokusi i Fionës është vetëm Shqipëria, duke realizuar performancat të cilat kanë prezent publikun dhe ato që i tregojnë botës mbi sfidën e saj apo për skajet më të bukura të Shqipërisë.